sigurisht që tash ndërlikohet, është situatë tjetër e kampionatit. Unë isha ai që thoja që po thuj Vllaznia është kampione duke patur parasysh diferencën deri këto momente, por dy barazimet radhazi me Kastrioti, me Partizan dhe Umbja sot sigurisht kanë ndërlikuar situatën e kampionatit, sepse nuk është vetëm Laçi, por është Partizani, është Tirana, Kuksi. Dhe mund të them që të gjithë kampionati patjetër që është i hapur. Ja, sepse ne fituam edhe fazën e parë me edhe trajneri i Vllaznis e ka deklaruar sa herë forcën e skuadrës Laçit. Edhe sot tregoj që ne jemi skuadër më e mirë se Vllaznia, por Vllaznia kishte atë moralin se ka marrë pikët në fillim të kampionatit, por duke patur parasysh cilësitë brenda, logjikisht jemi më e fortë. Doja të eliminoja pikat e forta të Vllaznis, e kupto? Dhe për mu pika më e fortë të Vllaznis që kam parë deri tani ka qenë Demushimeri. Pra, luan një pozicion që lidh mes në fushës dhe sulmin. Them që e mbuluam me Deliun, kisha vënë detyrë fikse dhe ai e bëri lojën perfekt duke humbur atë lidhjen e mesit të fushës me sulmit. Sigurisht edhe lojën krah ne ishim më superior, Markut me Isajevski, por edhe Musta me Kryen. Këto janë pikat e forta, sigurisht edhe treshja e mesit të fushës, Sheu, Deliu dhe Lushja kanë vepruar shumë mirë. Jo fat, ne s'kishim fat, sepse juaj me parashtim momenteve të para, 10 minutët e para, ne kemi qenë dominant, sidomos në fillimin e pjesës dytë, kemi pasur 4-5 situata për të shënuar. Shënuam dy herë, ishte dominimi e oni, edhe skuadra sigurisht ishte edhe me lojë, por edhe rezultati ishte fitore, them, plotësisht e merituar. Pa normalisht, edhe për ju kam në sërgji, sepse kemi punuar për i periudhë kohë, edhe për shumë lojtarë dhe onë stafit të Vllaznisë, se jam po ato, e kupto, pa tjetër, por du dini dhe gjë që unë 5-6 futbolistë që ka Vllaznia sot, unë i kam servit, i kam drejtu me skuadrat ndryshme, ku kam qenë në drejtim. Kështu që njoja është shumë e gjithanshme. Dhe gjë, është erët, unë them që të shi kampionat përsëri, Vllaznia është pretendent kryesor, sepse është me diferencë pikësh. Skuadrat tjera dhe Laçi edhe skuadrat tjera nuk duhet të gabojnë, që unë them që është e vështirë mos gabojmë, sepse është kampionat shumë i fortë. Në të gjitha skuadrat nuk kanë diferenca të mëdha. Kështu që përsëri unë them që Vllaznia është pretendent kryesor, por ka një rihapje logjikisht të kampionatit. Varet se Vllaznia do sillet mbas tyre goditjeve një pasnjëshme.